Ishte festa e përfundimit të doktoraturës së një shoqësime. Vendi vetëm i lirë ishte pranë meje dhe Martini zuri vend aty. Nuk u prezantua me emër, por thjesht tha: "Unë jam shqiptar." Deri në moshën 10 vjeçare, Martini jetoi pranë familjes. Ai nuk dalloi as pak për ndonjë aftësi apo shkathësi në përmbushjen e detyrave të ditës. Në një ekonomi familjare të zakonshme, ai fiton në mënyrë autodidakte njohuritë e para në shkrim e lexim shqip, si edhe në matematikë. Ishte viti 1935, kur Martini shkon në kolegjin Saverian në Shkodër në përkujdesjen e etërve jezuit. Mësuesi 22 vjeçar, pasi kishte parë terrorin që u dërt mbi jezuitët, merr një vendim. Taratisët. Tega jone albanologjisë këtu në Myni i është mirë njohës Martin Camat si themelues i saj. Studimit e tia për gjuhën arkaike të arbreshvet i kanë shërbirë edhe për ta fuqizuar mesajin letrar. Politika nuk ka lejuar të vi në Innsbruck. Të dasho në miqë e vladën shqiptarë. Gëzohëm pa ma se keni vendos të vlerësoni veprën time literare.